Deputeti i Partisë Lirisë Petrit Vasili dhe avokati Genc Gjokuta e kanë zhvilluar një konferencë për mediat lidhur me padinë e autoritetit të dosjeve. Sipas Gjokutait, prokuroria nuk po bën detyrën, autoriteti nuk u jep dokumentacionin, ndërsa kuvendi po e fshi. Dje mbas kërkesës tonë për të na dhënë korespondencën që autoriteti i dokumentave të ish sigurimit të shtetit disponon dhe që ja ka dërguar kuvendit, jemi drejtuar me një shkresë zyrtare ku vetëm dje marrim një përgjigje e cila është jo vetëm refuzim përgjigje, por është cinike, është dashakeqe. Kjo është kërkesa e bërë nga ana jonë, kuvendit, në datë 29 shtator 2022. Dhe dje na kthejnë përgjigjen, ju lutem përgjigjen, shkresa përcjellëse e përgjigjes, dhe në përgjigje kuvendi na dërgon një shkresë 2007 metës që Genta Sula në pozicionin e drejtoreshës kryetares autoritetit, ja çon kuvendit dhe i thot që Zoti Ilir Metaj nuk ka penges për të zgjedhur në institucionin presidencë konkretisht. Prokuroria nuk heton detyrën që ajo ka hetimin. Autoriteti nuk jep dokumentacionin e saj, ndërsa kuvendi e fshe. Tashi më thoni ju mua se për çfarë procesi të rregullt ligjor bëhet fjalë këtu. Nga ana e tij, Vasili tha se avokatit nuk i është dhënë informacioni që është dhënë mediave. Ndërkohë që avokati bën kërkesë për gjithçka kuvendi i Shqipërisë ka komunikuar me autoritetin e dosjeve. Që nga data 25 korrik pas emailit fantastik të anonim, dhe ndërkohë çfarë bën kuvendi, i kthen përgjigje për një çështje që se ka pyetur se kërkon njëri dhe thotë që kjo ka qenë përgjigje që na ka dhënë autoriteti kur Zoti Meta kandidonte për presidentin e Republikës. E ndërkohë informacioni zyrtar i autoritetit dosjeve çuar kuvendit del në mediat pranë qeverisë që në datën 27 në orën 12 dhe me faksimile. Pra mediave të qeverisë u jepet edhe informacioni, kurse avokatit as atë informacion që u ka dhënë mediave nuk ja japi. Ndërkohë që avokati ka të drejtë ligjore të njihet me të gjitha hapat kur ka ardhur informacioni, kur ka hyrë. Çfarë është diskutuar në konferencën e kryetarëve? Protokolli i kësaj konference kryetarësh. Me çfarë dokumentash është punuar në këtë konferencë kryetarësh? Sepse në datën 26 dokumentat nuk ishin deklasifikuar, pra ishin sekret. Ja shkelje njëra më të mërshme se sa tjetra. Ish kryeu i shtetit Ilir Meta kallëzoi penalisht Gentiana Sulën, Albert Nikollën, Altin Hoxhën, Gjergj Markun dhe Skënder Vrionin me pretendime se kanë falsifikuar dokumentet shtetërore, kanë bërë falsifikim kompjuterik, kanë falsifikuar vulat, stampat apo formularët, kanë shpërdoruar detyrën, kanë përhapur informata të rreme që ngjallin panik, si dhe kanë zbuluar akte ose të dhëna sekrete.